Shërbimet e komisariatit të policisë Durrës në zbatim të detyrave të përcaktuara në planin e veprimit të hartuar nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit për marrjen e masave me qëllim parandalimin, evidentimin dhe ndëshkimin e atyre shtetasve që ndërtojnë paleje apo zaptojnë hapësirat publike duke vendosur shezlong në mënyrë të paligjshme arrestuar në flagrancë shtetasit me inicialet PM 32 vjeç banues në Durrës I dënuar më parë në fushën e narkotikëve. Ky shtetas në vendin e quajtur Plazh sektorin IA në Durrës në pretet ka ndërtuar një objekt lokal pa lejen e organeve kompetente me qëllim përfitimi. Gjithashtu u bë arrestimi në flagrancë I shtetasit me inicialet AP 35 vjeç banues në Durrës pasi në lagjen 15 në Porto Romano kishte ndërtuar një objekt që ka si qëllim kthimin e sipërfaqes në plazh. Materialet I kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor në Durrës për veprime të mëtejshme. Policia e Durrësit është e vendosur në parandalimin e krimeve mjedisore dhe kërkon mirëkuptimin e qytetarëve të mos kryejnë asnjë ndërtim ose veprim pa lejen e organeve kompetente.